dera e pranimit të lutjeve gjithnjë është e hapur tek Allahu i madhruar. Pra njeriu mund t'i lutet Zotit në çdo moment. Dhe Allahu i madhruar prej bujarisë së tij nuk e ka kufizuar momentet kur ti mund t'i lutesh Zotit. Gjithnjë mund t'i drejtohesh Allahut subhanahu wa taala dhe për gjithçka. Madje siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe nëse rripi i këpucëve tua, në me thonë këputet, luta Allahun të të ndihmoj. Pra besimtari është i lidhur me Zotin e ti. Dhe vazhdimisht e përmendata dhe vazhdimisht e lutata. Pra ndaj, ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu i madhruar hidhrohet me ata njerëz të cilët nuk e lutin. Pra arsye se lutja është një prej formave më të mira në përmjet të cilave ne e shprehim robërin ton ndaj Zotit, nevojen që kemi ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Mirë po, edhe pse është një e vërtetë se dyert e lutjes gjithnjë janë të hapura, ka disa momente të cilat janë më të preferuara për të bërë lutje. Ato janë të shumta, siç është për shembull momenti kur njeriu është udhëtar, momenti me zezanit dhe i kametit, momenti kur njeriu është i sëmur, momenti kur bie shi dhe momenti kur ndodhemi përpara iftarit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Lis-sa'imi 'inda fitrihi da'watun la turat." Agjëruesi përpara iftarit e ka një lutje që nuk i kthehet mbrapsht. Prandaj shumë është me rëndësi që kur ndodhemi përpara iftarit, ti drejtohemi Allahut të madhruar me lutje. Ta shfrytëzojmë këtë moment që ti drejtohemi Allahut subhanahu wa taala duke lutur atë për të mirat e dunjas dhe ahiretit, duke i përmendur lutjet gjithë përfshirëse të cilat i ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ose që janë përmendura në Kur'an. Prandaj shumë është me rëndësi që këto çaste pak përpara iftarit, çastet e gëzimit, ti shfrytëzojmë që ti lutemi Allahut subhanahu wa taala. Pra shërohet pyetja, ç'është ajo që e bën lutjen më të pranuar në momentet kur jemi pak përpara iftarit? Përpara iftarit tek njeriu bëhen bashk dy cilësi. E para agjerimi, që është një adhurim i cili i ngushton venet për qarkullimin e shejtanit, më thonë e dobson epshin, dhe e dyta është ajo fyerja shpirtërore që e ndiem për shkak të adhurimit që e kemi bë, dhe afrimit tek Allahu subhanahu wa taala. Më thonë ne sikur jemi larguar nga dëfrimi, nga epshet, nga ëndjet, nga joshet e kësaj dunjaje. Kjo është më thënë e para që arritur, që është arritur si rezultati i agjerimit gjatë tërë ditës, dhe e dita agjerimi si adhurim. Këto dy gjëra kur bëhen bashk, më thënë mundësia që lutja jonë tek Allahu, më thënë të pranohet është shumë më e madhe. Prandaj këto momente pak përpara iftarit duhet të shfrytëzojmë, sepse janë momente të çmuara në të cilat nëse i drejtohemi Allahut të madhruar me lutje, Allahu nuk i kthen ato lutje pas, por i pranon me bujarinë e tij.